Më e mirë e po këson në këtë tokë që i ka ndodhë. Nuk o mirë me fy askush, ne dhe ko politikisht hajde luftojmë, politikisht kuptimin njerëzor, mos shmenem i për karrika, bën e gjashtin i Albin, kime qenë kryetar, edhe kravata kumë të nejtë ma mirë, si kryeministër, shërrin kumë të apo Kosova, kimi këthuj Serbin në Kosovë. Kjo është.